Përshëndetje miq të dhëzë mikrofonit. Sonte kam një musafire të veçantë. Shumë premtuese muzikë, edhe pse në moshë është më e vogël se musafiri që jeni mësuar me por muzika o vlerë shumë të madhe. Me mua sot Dorela. Mirë se ke ardhur Dorela. Mirë se ju gjeta. Shumë. Dorel, kallëzom, qysh ka lind dëshira për me këndu dhe kur e konë cilën moshë ke kuptu që din me kënu dhe ke fillu me këndu? Në shën 3 vjeç ja kom nis me kënu. Okej. Edhe ka kuptu babi që atëherë dion me kënu e kam talent këndimin. Bravo, dhe më dhëmë Bobi ka qenë i pari që e ka vrej që ti ki talent për muzika. Po. E qysh ke fillu, cila kon ka qenë e para që ke fillu me këndu ti? Kur sot një pëllëm kam qenë në klasën e parë. E ke kënu në shkolla? Po. Dhe më thonë cilën moshë ti 3 vjeçare, dhe më thonë që ke kuptu që din me kënu, Po. edhe për herë parë ke këndu në shkollë. E gjatë viteve dhe sa ke shku në shkolla, ke këndu shtu në shpe? Po. Kom këndu. Dhe më thonë kon nga e parë që ti e ke mësu për me këndu para publikut, në shkollë, ka qenë... Kur sot një pëllëm. Okej. A e di me kënu sot me mu bashkë? Po. Hajde me kënojna bashkë, pra. Kur sot një pëllumbe shikojmë, dua krasja të fluturojnë, zemra jon t'i keta kur troket, me zemra flet, me gëzim ku do jam pranveror, dhe në sy ata mban jetën ton, dashurin lumturin e pafund, me ëndra shoh, ka një bot me ëndra janë të vegjël shoh. Mos lëndoni nënën, syrin e pa gjumë, të gjitha doj dhuroja, kaq të lumtur ti shikoja, dhe fëmijët në gjithë lobin anë mba. Të gjitha doj dhuroja, kaq të lumtur ti shikoja, dhe fëmijët në gjithë lobin anë mba. Mos ja prishni lumturin, mos ja prekni dashurin, as kërkush mos ta provon, së nën as ju lejon. Fjala nën kudo në bot, zgjon në zemra dashurin, mirë mëngjes jetës i thon, se nën alin njeri, kjo dorë që t'fundit jepi, gjithë botën e sundo. Bravo, Dorela. E din që emri e të ka do me thonë një muzikë, po? Notat që, Me ha? notat e muzikës. Kus ta kalon emrin? Babi. Bobi, ja, pra Bobi. Bravo. Cili është këngëtari ose këngëtarja jote preferume që ti e ndëgjon? Këngëtarja ime e preferuar është Elvona Gjata. Elvona Gjata? Po. Bravo. Dorel, a ke vendos me çka më morë kur të rritesh? A ke vendos me muzikë apo ki qef më bo diçka tjetër? Me muzikë. Do më thonë e ke vendos sigurt, a? Po. Bravo. Koli në lirë qa bën kur të kry mësimin? Këndoj, ushtroj me piano. A i mëson edhe piano sa? Po. A din e kong miro pianos ti? Po. Dina? Po. Okej. A e provojnë e marrë miro pianos? Po. Dhe me kënu? Okej. A din e miro me kënu, a vishë din e sa me piano Viq miro? mira. Miro pianos, a? Po. Okej, në fund të ne këmë të apru pianon atë. A din instrument tjetër përveç pianos? Jo. Mish pianos, a? Po. Okej, u konë instrumenti që ti e ke zgjedh Po. me i ra. Qka në cëllë muzikë e ngëm përveç qëto kongë patriotike, a ngërë muzikë të hujtë anglisht ose diçka tjetër? Muzikë qetë. Muzikë qetë nga, na? Po. Bravo. Prej meshkëve cili këngëtarë të pëlqen të na? Se thë që Elvona prej këngëtarëve femna. Ka plot, nuk po di cilin me zgjedh. Po, një zgjedhe, nuk o lidhje. Ledri Vula. Ledri, a? Po. Na i kong Ledris, a kështë mujt me boksën me pianës përvesti që na kishë shku, a?
Jo. Okej, çka varon ndër ekip përveç muzikës ku të rritesh, a ke edhe diçka tjetër që të pëlqen? Jo, veç më u bo një këngëtare shumë e famshme edhe me... Me mbrishëm me muzika. Po. A ke marrë pjesë me një festival për fëmijë? Po, Në cilën festival? kromatika. Po, a? A ke marrë çmim? Jo. Okej, kryesore që ke marrë pjesë edhe po besoj që i pëlqej se ti je këngëtare shumë e mirë. Çka ke mendu me këndu diçka tjetër sot? Vendlindja. O s'ka ma mirë se në Prishtin, sa herë unë jam këtu, s'du më kthy. O s'ka ma mirë se në Drenic, hajde zemër. Edhe pse jeton në mërgim, zemra veçon për vendin tim. Edhe pse unë jam 10 vjeçar, për vendindjen e babit malli më ka marr. Ti do t'lind në vendin tënd, aty ku babi yt shtati ka thënë. Vendi yt, o vend o dashuri, aty ku shpirtat mbushën qetësi. Të parën tona kalon amanet, një mërgim mos leu tret. Të parën tona kalon amanet, një mërgim mos leu tret. Duaje atë unë tënë, ku do që shkon dhe bulero. Do ta dua vendindjen e babit tim, edhe pse i linda larg, atje diku mërgim vje. Qa ma doni via, e është Kosova, e është Shqipënia. Rreth si zemër qiftelia, o sa e modhe, o është Shqipënia. Bravo. E cila këngë të ka ardhur më e vështira për me mësu? Asnjëna. Të ke ti këngë. A ke një mësuese që ushtron me to për muzikë? Jam Për- në për klasën e kënde. 5, mësuesën e kam të përgjithshme, po edhe muzikën ma mëson. Këngë ti mëson vetë, a? A e ke dikush që të ndihmon për me mësu këtë këngë? Ti Familja. vllahun që e di që ki muzikant edhe këngëtar, po. Të mund të vllaznin të ndihmojnë për me mësu këngët, apo? E ki më të lehtë. A e ngjizon vetën tu kënu kështu, a ke qef? Preferoj të tjerët. Më ndihmon. Tjerë ki që më të ngjizua, ti se ngjizon vetën tu kënu kështu, a? A e ke një shok ose shoqe që kënon bashkë me to? Po, është në klasën time, ajo këndon shumë mirë. Me to ti kënoni bashkë, a? Po. A keni këngë bashkë që keni bo ju, a? Jo, A mendon me bo një këngë bashkë me to? po, Cilën këngë e kënoni bashkë? pranvera filloj me ardh. Pranvera filloj me ardh? Këngë e vjetër. Shumë e mirë. A e den? Po. Hajde të kënojna bashkë. Bravo. Pranvera filloj me ardh, dhe bylbylin nis me kënu. Pranvera filloj me ardh, dhe bylbylin nis me kënu. Nja jo drando filja e bardh, dhe ndritare me mshiu. Nja jo drando filja e bardh, dhe ndritare me mshiu. O shpirt, sa të du, bashku jetën me kalu. O shpirt, sa të du, bashku jetën me kalu. Bravo, Dorel. Do më thonë të pëlqejnë këngët e vjetra, a? Po, Kush ti ka mësu këngët e vjetra? Kush ka propozu për mësu se ti këtë këngë s'ke pas mundësi me ditë? e kum po vetë edhe Për në me? e kum mësu. Të ka dorë dikon e ke një edhe të ka pëlqy, a? Po, Bravo, më pëlqen çfarë këngë ke zgjedhur, se këngë nuk është e lehtë me këndu, sidomos ti në çet moshe. Bravo, këngë çush i mëson, a e shkruan tekstin e mëson? jo i mësoj me Tu e këngë. ndëgju kështu, a? Po,
Dhe më thonë, më them ajere që ushtron zakonisht këngët gjatë ditës kur ndëgjon kënga, Po. i ngron krejt llojet e muzikës. Po. Edhe a ke arrit me përcjell vete me piano kështu? Po. Ama veç vetë. Ti me përcjell veten, a? Po. Dorela, falenderoj shumë që je kon sot me mua. Faleminderit për ftesën gjithashtu. Faleminderit shumë edhe ti që ke ardhur, je shumë e talentuar. Faleminderit Edhe shumë. ne ti uroj krejt mirë aty, edhe po dyshoj asnjë % që ti s'ke më kon këngëtare shumë e madhe, dhe këngëtare s'ke më mri shumë edhe do Zoti më të plotësu ëndrat që e ki, edhe dëshirën që e ki kaq të madhe për muzikë, e na kena mu taku prapë tu mas një kohë, edhe këta ne kena me kujtu videon e sotit. Faleminderit shumë.